Mirësi, që i thakë, falem dirit. Zonja Gani Destani, jetojmë në një epok ku dinamika e informacionit është të jetë e madhe dhe fëmijet tashmë po e shojmë që po rritën në një bot tjetër. Cilat janë pasojat që ne mund të shohim të ta si efekt i kësaj dinamike që e kemi në ditët e sotme? Sigurisht, tashë periuda e globalizimit, e modernizimit, e të posturit, qasje në pajisje të ndryshme, sidomos ato të teknologjisë informative dhe një ekspozim të jetë hershëm prej një moshë në shta prej periudës prenatale e tutje e bënd të pamundën që fëmijët mos me qenë të ekspozuar dhe jo vetëm fëmijët, po të gjithë ne kundrejt krejt këtyre teknologjive, pajisjeve teknologjike që na i kemi. Tash kjo jo domosdoshmërisht duhet me u perceptu si diçka negative, por duhet me u pas si diçka e cila ka dy anë të medaljes dhe me provu me i përthis vetëm ato të mira të cilat mundet me i cilë si çdo fenomen tjetër përgjatë historisë zhvillimit të njerëzimit në këtë rast. Tash pasojat mundet me qenë në nivellet të ndryshme, duke fillu prej nivellit individual të vetë fëmiju të cili ekspozohet një gjajet të tilë, varsisht prej moshës cilën e ka, sepse moshat të ndryshme zhvillimore flasin për ndikimet të ndryshme, përsa unë i fëmi moshës 2 vjeqare, mundet me pas një vështërsi të ndryshme, saj përket pazëm të folurit, numrit të fjalve që kishte me thonë, dimenzionit të socializimit, të karakteristikave ose tiparve të personalitetit dhe qështë e tjera nxajshme. Më pas mundet me qenë në kuptimin e diodës së funksionimit me përëndrit në këtë ras dhe me fëmijut, ta zëm një sjelje më jo të më zëshmërish rebeluse, për më shumë autoagresive në është në këtë ras, dhe më pas në mënyrën se si funksionon me bashkë moshatarët e tjerë dhe të rriturit. Pra ndaj, është një, si me thonë, indikim multidimensional, e cila prejkë shumë dimenzionet zhvillimit njerëzor, dhe të njëjtën ko shumë i dyandshëm, dhe me thonë, në rafshën individual edhe në raport me të tjerët. Studimet vazhdimisht, dhe me thonë, dokumentojnë të gjitha ato që ndodhe në rafshën individual dhe në rafshën e mardhonjëve të tjera ndër njerëzore. Por me gjithat, ne duhem i pas parasysh që ka dhe disa elementet të tjera të cilat janë të mira dhe janë të nevojshme për zhvillimin tonë në sërish në këto tri rafshe madhore për të cilat falem në veçanti. Tani specifikat ekzistojnë edhe në fushën e psikologjisë klinike, një gjaj e tjilë shumë e shpesht e identifikume, vlerësume, e trajtume, por sërish këtu mbesin edhe në rafshin individual, dhe nga njëherë problemet e ndryshme të ekspozimit munden me u ndërlidhe me vështërsit e tjera të familjes cilat munden me qenë. Ta zëm një qeft bashkëshortori cila ka problemet e ndryshme, tu fillu prej atyne socioekonomike, emocionale, të mardhonjive dhe ndërtimit të komunikimit, të shto munden me e lënë si më anash fëmiju në kuptimin e ekspozimit e informacionit të cilat i bëhet i pan monitoruar, dhe në këtë razë më thonë t'i ki di sa vështërsi në nivellet të ndryshme, në rafshet të ndryshme. Pra nda indikime definitivisht që në multidimensionale, por duhet të miret pak ma shumë një perspektive balancuar kur bëhet ato, ndonë se këto negative janë shumë ma theksuara dhe të mbështetura me evidencë edhe nga literatura. Zotri Demi, në këtë dinamik, natyrisht edhe prindrët janë në të njëjtin ambient, thejmë edhe, se shini ju rolin e tyre dhe gjithashtu edhe gatishmërin e tyre që të ndimojnë vetë vetë në radhë parë, pasaj edhe fëmijët për qenë, thejmë, me të gatshëm, për epokën e cilën po jetojmë. Tani, pashmangshmërisht, kjo po ndodhë dhe nuk mund të ndalosh, nuk mund të blokosh një realitet që, si që tha prafolësia, ka ndodhur dhe është në zhvillim e sipër. Prindrit në Kosovë, qenërisht, janë një situat të pafavorshme, për shkak se shumica prej tyre, më besoj më shumë se 2/3, nuk kanë aftësi dhe kompetenca për të ndjekur me vëmendje edhe për të kuptuar realitetin që më ndodhë në fushën mediale në përgjithësi, qoftë medias klasike, televizioneve, këtu mund t'jem pak me rol më aktiv, po si dhe mas pjesës digitale dhe rrjeteve sociale. Përshkak se ky realitet digital në Kosovë, se dhe mos aji që është i bazuar në protokollet e internet, është i pa mbikëqyrur. Nuk ka kontrol pëthuj se fare. Andaj, ekspozimi i fëmijëve, ndaj kësaj bote virtuale, është i pa mbrojtur.
asnjë program qeverisës, asnjë projekt për mbrojtjen e fëmijëve për çastin në media dhe në internet nuk e kemi në Kosovë dhe nuk e kemi pasur asnjëherë. Ndërkohë që Bashkimi Evropian prej viteve 2000 e tutje me qindra milion euro i ka shpenzuar për mbrojtjen e fëmijëve për ekspozim në internet. Andaj, prindrit më shumë janë të friksuar se sa që shohin benefitet e saj. Ka një pjesë e tyre që shumë e vogël, besoj që është më pak se mbase 5% të cilët mund të ndjekin fëmijët dhe të mbështesin e kontrollojnë atë çfarë bëjnë në internet. Por shumica e tyre më shumë se 90% nuk kanë mundësi për të ndjekur çfarë po bëjnë fëmijët e tyre në internet. Dhe duke parë parasysh çfarë shkallë të penetrimit ka në Kosovë interneti, përdorimi i pajisjeve është mbi 90% e popullsisë, edhe internetit po ashtu. Është një fush ku me të drejtë prindrit kanë shqetësim dhe mundësia që ata të kontrollojnë, të vendosin në rregulla është shumë e ulët, shumë e vogël. Andaj ne vazhdimisht si prindër, edhe unë si përfaqësues i tyre, kemi bërë thirrje që të ketë më shumë kontroll, më shumë mbikëqyrje, jo bllokim total të përmbajtjeve të caktuara, po besojmë që modele të vendeve të zhvilluara mund të përdoren në Kosovë, sepse nuk është normale që ajo hapësirë virtuale që i ngjan botës sonë reale, nuk është një realitet krejt i shkputur nga bota jonë reale, të mos jetë fare i mbikëqyrur. E duke pasë parasysh efektin, ndikimin që ajo ka në jetën e fëmijëve, në zhvillimin e tyre psikofizik e social, nuk mund të lësh në dorë të fatit në këtë mënyrë, sepse pasojat edhe po i shohim në kuptimin e shfaqjes së dhunës që kemi të rritur, qoftë edhe kur po ja lëm pandemisë, nuk është vetëm pandemia, por është edhe stili jetës, sepse duke qenë të mbyllur, fëmijët kanë qëndruar më shumë në pajisje të teknologjisë. Andaj më shumë e shohim si rrezik dhe shqetësim sesa që e shohim si mundësi. A në fakt do duhet ta shihnim me të mirat që i ka dhe nuk mund ta shohim si një realitet të cilin mund ta shmangim. Pra ne duhet të bashkëjetojmë atë, por duhet të vendosim një raport të rregulluar dhe të ketë një shkallë të mbikëqyrjes. Mos kemi një ekspozim kaq të fortë të fëmijëve pa asnjë lloj kontrolli. Zonja Gani Destani, dëgjojmë nga njëherë prindet të cilët thonë se fëmijët e tyre janë shumë të shkath në përdorimin e telefonit, në lundrimin në për internet, por sa me ndoni ju se kjo mund të jetë e rrezikshme për fëmijët nëse nuk e ka një lloj të mbikëqyrjes nga prindrit? Sigurisht, shumë e rrezikshme dhe të njëjtën kohë shumë penguese për zhvillimin e përgjithshëm, domethënë të fëmijët në tërësi. Sërish këtu mosha ka shumë rëndësi, por ato që na po e shohim vazhdimisht është një farë trendi ekspozimit kundrejt pajisjeve prin moshë shumë të hershme, domethënë. Ti sot ke prindër të cilët në vend se të përdorin interaksionin social me fëmijën e tyre përmes bashkëbisedimit, kontaktit me sy, vendosni iPad përpara dhe fëmiu e zhvillon interaksionin me atë përmbajtje cila i ekspozohet. Edhe sigurisht që kur i bën ai fëmijë 3 vjet edhe 5 vjet, interesimi i tij për komunikim social nuk është, më thonë, sepse nuk i vjen as natyrshëm e as spontan dhe mbi të gjitha nuk është asnjë domosdoshëm për të. Prandaj, varësisht prej grup moshës, ndikimi mundet me qenë të jetë përmbajtësor. Mosha 0 deri në 5 vjeçare në kuptimin zhvillimor është jetë e rëndësishme në kuptimin e të gjithë zhvillimit e veçanërisht të sistemit nervor qendror. Prandaj, nëse na nuk punojmë jashtëzakonisht shumë me fëmijë në edukimin e hershëm, vetëm pasojat kena mi pa për gjenerata që kanë më ardhë tutje mandi. Njëjtën kohë, kjo periudha 0 deri 7-8 vjet, do të thonë është një periudhë tetë kritike edhe për zhvillimin e personalitetit të fëmijëve. Tek i sot shumë më shumë fëmijë të cilët janë të ndrojtur, të turpshëm, të tërhequr, funksionojnë në grupe shumë më të vogla, sepse kaq kanë aftësi dhe maturi emocionale me i zhvillu kontaktet e tyre. Do të thonë ndërkaq para 50-60 viteve, do të thonë grupet e fëmijëve kanë qenë shumë më të mëdha dhe secili ka luajt me secilin edhe kanë zgjidh problemet e shumë çështje tjera. Ato tjetër që e shohim është kjo paaftësia e fëmijëve me i zgjidh problemet. Do të thonë kanë paaftësi shumë të madhe të zgjidhjes së problemeve sidomos në kontekste sociale. Do të thonë ose ndodh një farë tërheqje, do të thonë thjesht nuk ballafaqohen, që është sërish një farë mekanizmi mbrojtës shumë i papjekur në kuptimin e zhvillimit përgjithësi, ose janë të jetë konfliktuos, në sensin janë të jetë agresiv, edhe verbalisht, edhe fizikisht, dhe më rëndësishmja edhe online më pas. Do me thonë, të ki krejt të format e reja të dhunës të cilat janë, si me thonë, vëqë kanë ndru hapsiren kër zhvillohen. Do me thonë, por është asë
ka nështëta ma pak dhunë fizike, nështëta, po me gjithat, dhuna kibernetike është jetë shumë e rritën, tërka që për neve ka shumë shumë rëndësi fjallet që lëndojnë edhe që farë vrage lënë, se sot do më të dëshmëresht nështëta një shtyrje me kra në oborin e shkollës me shoke me shoqe. Pra ndaj, te jetë e rëndësishme, do me thonë, vedisimi prindve për me kuptu që, caksesh, do me thonë, media, nështë akështu si ma e përgjithshme, duhet me qenë si një farë faktori plëtsus në zhvillimin e fëmijut, dhe jo do mos dëshmërish primari. Roli primar është i prindet, dhe thonë, fillimisht i prindrit dhe më pas i të gjithë atyre të tjerve në atë mjedis social kur i të fëmiu të fillu për gjyshave dhe gjysheve, prej dojave dhe agjeve, vlezërve dhe motrave, kopshtit, bashmoshatarve të tjerë, shok të shoqet e prindrëve dhe të gjithë të tjerët. Dërka që kjo reduktimi, dhe me thonë, kjo në fakt është jarë zakon e shumë rizikshëm për zhvillimin. Po qëfar do të bëjmë, zëtë redemi, që prindrit të ne, të kenë më shumë shkathësi të edukimit medial, sepse e kemi përshtypjen që ne kemi këtë boshllëk edhe të prindrit. Fillimisht, duhet pranuar realiteti që është, që shoqëria jonë për një periudhë shumë të shkurtër, ka njohur një ekspozim, ndaj një industrie edhe realiteti virtual shumë dinamik, të cilin nuk mund të kontrollosh. Pra nuk mund ne të vendosim kufizime që shkalla e zhvillimit digital të përputhet me shkallën e zhvillimit të shoqërisë një vendi. Dhe ky ekspozim ndodh në gjithë nivelin global. Duke qenë se shoqëria jonë ka ardhur nga një periudhë e vështirë, edhe një lloj vakumi më shumë se 10 vjeçar kur ishim të okupuar nga Serbia dhe periudha e luftës që zgjati edhe gjithë kjo me pasoja që bartin vet, e një shoqërie goxha të mbyllur, tani hapja e plot gati edhe shumë e shpejt sjell këto pasoja që shoqëria nuk mund të ndjek në ritmin e duhur këtë zhvillim. Por çfarë mund të bëhet është që ambientet jashtë shtëpisë të jenë më të afërta, më joshse për fëmijët. Sepse ka ndodhur edhe një realitet ndryshe që familjet jetojnë më pak anëtar. Nuk ka shumë familje tani që jetojnë edhe me gjyshe, halla e teze e merad. Pra janë familje me më pak numër antarësh dhe ata janë të kufizuar qoftë për shkak stilit të jetës të punës edhe nuk kanë mundësi edhe ku t'i dërgojnë. Në shumica e vendeve në Kosovë janë pak ambjente në base ekskluzive, këto që janë lagje ekskluzive, kanë më shumë hapsira për rekreacion të fëmijëve, por shumica e vendbanimeve nuk kanë hapsira të mjaftueshme për rekreacion. Fëmijët nuk kanë ku të dalin të luajnë. Dhe prindrit të shqetësuar që ata mund të rrezikohen diku fizikisht, i vendosin në një ambient tjetër të pavetëdijshëm që edhe ai ambient është po aq mos më shumë i rrezikshëm. Ndaj stili i jon i jetës, i pa kontrolluar dhe i pa planifikuar me gjithë mangësitë që ka ambienti i jashtëm, sepse nuk ka fusha mjaftueshëm as për futboll, as për asnjë sport tjetër, për përmendi futbollin ku më shumë ti parapëlqejt nga fëmijët, i sjell këto pasoja që fëmijët, po kemi fëmijët cilët po janë obez, më shumë në peshë, sepse kanë më pak aktivitet, është të çuditshme që edhe në shkollat e Prishtinës bëhen më pak orë edukatës fizike, se sa është bërë në kohën kur kam qenë unë në zënës. Dhe gjitha këto kanë pasoja. Dhe më thënë, një realitet që na duket më komod, më i lehtë, për t'i hequr qafe, për e quaj, fëmijët, për t'i larguar nga ngarkesa, për t'i kalojmë të një teknologji ku atyre për ju pëlqen shumë, sepse aty ka shumë opsione më shumë se sa jetë atyre reale, se sa jo që bëjnë, po e bëjnë një ekspozim dhe me efekte afatgjata që kanë filluar të shfaqen faktikisht. Ta zëmë vetëm 5 mujorin e partë të këti viti, rreth 300 rastet të dhunës janë raportuar në Prishtinë, në polici. E besojmë që ka dhe qindrat të cilat nuk janë raportuar për arsye nga më të ndryshme. Andaj, rreziku më i madh i fëmijëve tanë në gjendjen aktuale që jemi, në këtë nivel të pakontrollimit, është ekspozimi shumë i madh ndaj botës virtuale dhe i pa kontrolluar plotësisht e i pa mundur për të ndjekur nga prindrit. Ne kemi përgatitur edhe një histori në cilën tregojmë se si çështja e prindërve dhe fusha e edukimit medial trajtohet në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian. Shtetet të shumta të Evropës kanë faqe për siguri në internet, ku ndajnë materiale për prindërit mësimdhënësit nxënësit e rinin.
Në to I japin informata në gjuhët e tyre amtare për rreziqet me të cilat përballen përdoruesit e internetit, derisa publikojnë rregullisht materiale si artikujt video të raportet që u shërbejnë prindërve në mënyrë që ata dhe fëmijët e tyre të jenë më të sigurt në hapësirën digjitale. Këshilla prindërit mund të marrin nga kontaktet e numrat e telefonit të faqeve për përdorim të sigurt të internetit. Shumë shtete kanë organizata që mbajnë trajnime e fushatave disuse. Në disa vende janë agjensit qeveritare, MJI apo Infoqendra për media e rini në Austri, Këshilli Suedez I medjave në Suedi, Qendra për edukim për mediat dhe informacioni në Francë e Agjencia për mbrojtjen e të dhënave në Spanjë. Organizatat jo qeveritare me mbështetje të qeverive e BE-s trajnojnë prindrit, si që janë qendrat për siguri në internet në Bulgari, Kroaci, Estoni e Sloveni, duke u amundsuar edhe këshillimin e raportimin e përmbajtjes së rrezikshme online. Në vende të tjera që janë në majet të listës për edukim medial përfshihen vetë përfaqësuesit e prindërve. Me vendisimin e prindërve në Danimark merret Këshilli për fëmijët dhe të rinjt, që është institucion konsultativ për qeverinë daneze. Ndërsa Asociacioni I Prindërve është organizimi më aktiv për trajnimet, këshillimin e vendisimin e prindërve mbi mediat dhe përdorimin e internetit në Finland. Pam së bashku edhe storin e përgatitur nga gazetari Ardit Kika. Zotri Demi, iniciativa të ndryshme në vende të ndryshme, çfarë mund bëjmë ne në Kosovë? Qoftë Këshilli I Prindërve të Kosovës apo edhe organizmat të tjerë shtetërore apo të shoqërisë civile? Për fat keq ne si Këshilli I Prindërve duhet pranojmë që nuk mund të bëjmë gati asgjë, sepse kompetenca tona aktuale ligjore dhe infrastruktura, mënyra se si funksionon ky këshill është I bazuar në kryekëpot mundësit vullnetare të angazhimit të individve. Dhe nuk ka bështetje institucionale qoftë me mundësin e zhvillimit kapaciteteve, po nuk ka asë hapsirë ligjore. Të më thonë, po e përmendë një fakt që nuk ka asë një ditë të lirë pune që jepet një të angazhuar I vullnetarë, për çfarë do të qoftë kjo arsye përveç rasteve kur jepe I gjakë. Më thonë, angazhimi vullnetar në Kosovë nuk ka merit ligjore. Ligji nuk e njeh si të tillë. Ky është një element krejt bazik që do duhet të ndryshonte në mënyrë që të jepte potencial zhvillimit të këshillit të prindërve, që të kishin më shumë njerëz që angazhohen dhe këta, që angazhohen aty pastaj të ngrejnë problemet të tilla dhe të jenë pjesë, siç e pam edhe e këshillimit me qeverisjen. Ata të ndihmojnë qeverisjen në çështje të cilat I shohin ata të rëndësishme. Pra këto janë modele shumë të mira të cilat mund të adaptohen për realitetin e Kosovës dhe të marrin përgjegjësin që ju takon, sepse prindrit realisht e kanë përgjegjësin kryesore në kuptimin edhe të sigurisë së fëmijëve të tyre në botën virtuale, por prapo e përsëris në këtë format që jemi në Kosovë të ndërtuar dhe si funksionojmë si Këshilli I Prindërve, nuk mund të marrim përgjegjësi të tilla sepse s'kemi kapacitete për të realizuar. Ne vetëm vazhdojmë të bëjmë thirrje që çështja e ekspozimit të fëmijëve në internet, në media, në përgjegjësi të jetë e kontrolluar e mbikëqyrur fillimisht dhe pastaj të vazhdohet tutje me mbështetje të tilla, që janë shumë të mirë se ardhurat, t'ju komunikohet prindërve më shpesh dhe më shumë. Për rëndësinë që fëmijët e tyre mos të jenë të ekspozuar vazhdimisht në botën virtuale, që më shumë të kenë aktivitete fizike dhe që ata të jenë pjesëmarrës më shumë aktiv në jetën e përditshme të fëmijëve të tyre dhe jo të e delegojnë këtë përgjegjësi në organe ose institucione apo këshilla të tjera. Pra duhet të kemi më shumë përgjegjësi individuale, më shumë angazhim të prindërve edhe besa edhe shkollat si institucionet të para ku prindrit kanë interakcion të kenë vëmendje më të madhe, sepse shkollat aktualisht nuk I japin vëmendje sa duhet çështjes edukimit medial si term shumë I gjerë, por edhe çështjes rreziqeve që përballen fëmijët në ekspozimin në fusha të ndryshme në botën virtuale. Andaj shkollat do të ishin institucionet e para ku do duhet të jepnin më shumë peshë
kësaj çështje dhe pastaj bashkë me prindrit e paralelisht edhe institucionet e tjera të kemi një plan për të mbrojtur fëmijët fillimisht nga rreziqet, por edhe pastaj për të ulur ekspozimin edhe kujdesin ndaj tyre. Zonja Gani Destani, në storien dëgjuam se në vendet ndryshme ka edhe iniciativa të mbajtjes së trajnimeve për prindrit që ata ta kuptojnë rëndësinë e edukimit medial dhe natyrshëm ta përcjellin tutje të gjeneratat e tjera. A do të ishte kjo një zgjidhje që do ta ndihmonte një prind në Kosovë marr parasysh rrethanat, sfidat, problemet që i ka një familje në vendin tonë? Po sigurisht, domethënë këto janë të gjitha praktikat të mbështetura në evidencë edhe normalisht që kishin me prodhull rezultate të tila. Në kontekstin e shkollës, mendoj që shumë e rëndësishme të fuqizohet pozita e psikologut shkollor edhe më pas të angazhohet ky psikolog shkollor me qenë se i njeh të gjithë fëmijët, ka kontakte me prindrit, një mësim dhansit, një natyrën e tyre, një vështërsit e tyre, një pikat e forta të tyre, të mbledh prindrit në kontekstin e shkollës, në një ambient që është shumë i familiarizuar edhe për vetë prindrit, dhe më pas aty të bëhet shkëmbimi i krejt këtyre informacioneve, më shumë në formën e psikoedukimit, sesa në formën e trajnimit në shtatë në veçanti. Është shumë e rëndësishme që prindrit në kuadër të edukimit të medial të jenë të informuar për përparësit dhe vështërsit të cilat munden me orë për çdo forme të ekspozimit të cilat fëmijët e tyre munden me u gjendë në këtë rast. Pra të jenë edhe informata generale, për të njëjtën kohë dhe shumë të personalizuara për grup moshat e caktuara në mënyrë që të ofrohen një gjaj tjilë. Ne kemi asociacionin e psikologëve shkollor, me thonë që është një farë produkti i dalë për i departamentit psikologjisë, po sigurisht e ushqyër me punë të në dëvyshme në kontekstin e shkollës, por është pikrishqat, me thonë, vëmendja institucionale për profesionin fillimisht dhe njëjtën ku për mundësit është shumë e limitume edhe nuk është as normale, as logjike dhe as e pritshme që një psikolog shkollor dhe me thonë i vetëm me tërë ato gjeneratat me u siguru për mirëqenjen e nxënësve dhe të njëjtën kohë për me u marrë edhe me shkëmbimin e këtyre informacioneve të cilat bëhen në raport me prindrit. Prandaj duhet me pas një çështje shumë më holistike në këtë drejtim, edhe me përforcuar çat tre këndë, që domethënë që na vazhdimisht jemi tu e potencuar, domethënë fëmiu, prindi edhe në këtë kohë edhe shkolla në këtë rast, edhe shkolla mundet me qenë edhe mësimdhënës, edhe psikolog shkollore, edhe mësos, edhe menaxhmenti shkollës, edhe ai stafi mesëm i shkollës, me thonë krejt kush e përbën që atë kontekst social. Kështu që një qasje, si me thonë, kopjuse ndoshta prej praktikave të tjera, po më shumë një farë kuptimi i realitetit të shkollave në të cilat janë. Na, fatmirësisht, kena kapacitet njerëzor në kuptimin e njerëzve për me boni gjatë të tilë. Vullneti gjithon e egziston. Na kena vazhdimisht kontakte me profesionistë të ndryshëm të cilat punojnë këto kontekste edhe të eshe entuziasmin e tyne. Për në tjetër mandi mungon bështetja. Edhe ajo është një farë demotivimi, edhe është një farë mos interesimi mandi për matutja. Në fakt pasujat i vujnë krejtë fëmijë. Kështu që duhet me qenë vërtet një alarmi kuq për me e promovu edhe me e theksu shumë atë për që të rekonqëm për cilin përflasim, sepse vërtet kena me pas problemet shumë ta. Desha vetëm me u lidhë aty që e diskutu, me thonë, sot t'i ki shumë e ma shumë fëmi që s'din me lujtë. Me thonë, ato që na e shojmë në kontekstin klinik, t'i ki fëmi që nuk din me lujtë me 2-3 veta. Me thonë, se nuk i posedon as shkatësit motorike, e as maturin emocionale, e as zhvillimi kognitiv, për me u përfshinë në një trekanç të lojës me fëmijët e tjerë, por është shumë i mirë ku lënë vetë, edhe ku lënë iPad, edhe zgjidhë detyra matematikore, edhe është jashtëzakonshëm. Tash, shtrot pyetja, cilën dojë me bo? A dojë me kriju një farë individualitetit të tepër të theksuar, me vështërsinë të ardhmën, ndoshta, apo dojë me promovu sërish këto që e ka bo njerëzimi krejt zhvillimin e ti, dhe me thonë si qenje sociale me interakcion, ku promovohen disa vlera të përbashta kolektive, për në anën tjetër zhvillohet edhe individualitetit, të cilin sigurisht na duhemi se cili prej nesh me e bërë. Pra ndaj, kontekstin klinik, na këto e shojmë shumë shpesh, si do mështë e grupë moshat 0-5-6 vjetë, aq ma te për të posë parasysh dhe numrin e vogël fëmive të cilët shkojnë në edukimin e hershëm në Kosovë, në kuptimin e qetë, dhe së parashkolorit dhe kretë këto, dhe me thonë, ti shë fëmi që ti shumë ma paksët me lujtë, dhe mande kretë i kanë këto cilët e pa përshtatëshme, edhe atëherë këmande e bëhet kjo një farë problematike për prindrit.
Zotri Demi, studiuesit thonë se prindrit mund t'jenë efektiv në raport me fëmijët kur flasim për edukimin medial, edhe me një pyetje të thjeshtë, sikur kush tha. Sa herë përdoni këtë ju me fëmijët e juaj? Po kjo ndodhë, me gjithmend ka rase kur fëmiju im, shet një lajmë për para me edhe me njëfton. Edhe pyës kush e tha filan portali. Dhe me thonë ata i referohen medjeve qëllët edhe kanë histori. Nuk janë përdorus fëmijët sot vetëm të disa rrjeteve sociale, apo lojrave, po kanë filluar të jenë përdorus edhe të medjeve cilat janë serioze ose kanë tradit në informimin e publikut. Sa konsumojnë prej cilës, pasaj është diskutim tjetër, sepse shumë më pak besoj marrin informacion të tillë zyrtar, e më shumë marrin informacion të pak konfirmuar. Por besojmë që më pak mua si prind dhe ne si prind në shqetson çështja e marrjes së informacionit është i konfirmuar apo jo, sa na shqetson atë që e tha psikologja me të drejtë për efektet që ka qëndrimi kaq i gjatë i fëmijëve tanë në për botën virtuale dhe mungesa e socializimit edhe lojës në jetën e tyre të përditshme. Edhe shkollat më të avancuara mësimin po e bazojnë në lojë. Më fëmijët nuk duhet të i pranojmë të jenë vetëm shikus pasiv, të asaj që fari thuhet një nga mësim dhënësi, por duhet të jenë të përfshirë, në njërë që të jenë më efektiv dhe të pranojnë edhe mësim, edhe njën e mësim dhënësi, si një proces të lojës e tyre dhe zhvillimit e tyre. Ta zëmë djali jemë, deri në klasë 4 mërë të lodra me vetë. Për shkak se edhe ne, po i qojmë pak herët, me thënë drejtë, tash po dalin studime që është pak herët në moshën 6 vjeqare, tash është një fëmijë, por ne po na duket sikur po i zhvillojmë më herët, po bën më shkathët. Në fakt kjo po sjell pasoja që djali im deri vonë më mbarte lodra me vete. Gjë që është e natyrshme, ajo tregon që është më mirë që ne të i drejtojmë ka loja sesa nga informacioni i thokt teorik. Ky është pastaj problem shumë i madh me çfarë po ndodh me arsimin në Kosovë, o çfarë ka ndodhur vazhdimisht, që nuk është aspak i përgatitur. Jo pse duan shkollat mos jenë të përgatitur, po s'kemi pas plan të zhvillimit të arsimit në Kosovë për të përshtatur me realitetin. Andaj po shohim institucione private, cilat po tentojnë të marrin vëmendjen, të përthithin fëmijë, cilët do duhej të ishin edhe në institucione publike me mundësi të tilla që i afrohen dhe bëhen interesante me jetën e tyre në këtë moshë që kanë, me këtë realitet virtual i cili është i njëjtë si në çdo vend të botës. Shpërputhja mes realitetit që ka Kosova edhe Finlanda apo Gjermania, realitetit të përditshëm dhe realitetit virtual, është shumë i madhë. Ata jetojnë në një realitet virtual që besoj që është më afër realitetit të jetës së përditshme dhe këtu tek ne diferenca është shumë e madhe. Andaj kundërshtim shumë i madh sjell vështirësi edhe në pjesën e edukimit dhe arsimimit të tyre, të sjell vështirësi në socializimin e tyre, të sjell vështirësi në përgatitjen e tyre profesionale për të ardhmen, edhe të sjell pastaj pasoja të largimit të fëmijëve nga vendi, të cilën temë ne vazhdojmë të mos e trajtojmë seriozisht. Në faktin që për 13 vjet unë vazhdoj ta potencoj dhe do ta them sepse shumë e dhëmshme që i kemi 100.000 nxënës më pak në shkolla. 13 vjet dhe 100.000 nxënës më pak për një vend si Kosova është problem që nuk do duhej ta fusim në tepi, edhe të bëjmë sikur s'po ndodhet se ta arsyetojmë faktin që kemi rënje të natalitetit, sepse kjo s'është e mundur të jetë e tillë, nuk mundesh që për 13 vjet nataliteti të bie kaq shpejt, por kemi një shkallë shumë të lartë të ikjes së fëmijëve edhe prindërve për shkak të mungesës së shpresës se arsimi po i ndihmon ata edhe për të qenë të përgatitur për të ardhmen e tyre, për të qenë pjesë e shoqërisë edukuar edhe arsimuar, po edhe për të qenë pa gatshëm për të qenë në tregun e punës. Këto të ndërlidhura me rreziqet që sjell ekspozimi i tepërt në media do të kenë pasojë për fat keq të pashmangshme, vetëm do të varet sa do të jenë të tilla se pasojat do të kemi. Zotri Demi, faleminderit që ishit sonte me ne, zonja Agani Desani, faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Ishte ky Edumedia për sonte, diskutuam pra për rëndësinë e edukimit medial në familje, rolin e prindërve dhe
impaktin që ata mund ta kenë te fëmijët në këtë fushë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, do të shihemi sërish të hënë nashme.